Mishi dhe produktet e tij janë pothuajse pjesë e pandashme e tryezës sonë. Mishi luan një rol shumë të rëndësishëm duke kontribuar me proteina cilësore, minerale dhe një sër vitaminash. Prodhimet e mishit zënë një vend të veçantë në çarkullimin dhe njohjen e cilësisë së prodhimeve ushqimore, ku përmes përpunimit kompleks të mishit në industri, fitohet një gamë shumë e gjerë prodhimeve të mishit me cilësi të ndryshme, pa të cilat është e pamendueshme të ushqyerit modern. Prodhimet me qëndrueshmëri afatgjate të mishit ruhen lehtë, ekspozohen dhe shiten me një rrezik të reduktuar të humbjes së peshës ose prishjes. Cilësia e tyre është shumë e vlerësuar në mesin e konsumatorëve, qoftë për konsum të menjëhershëm ose për përpunim të më të tjeshëm në shtëpi. Teknologjia e përpunimit të mishit përfshin hapat dhe procedurat e prodhimit të produkteve të mishit nga mishi i papërpunuar. Meka me Selino Dragash është kompani e cila është e njohur në mbar botën me produkte shumë cilësore nga mishi i pulës dhe i gjethit. Fal punës dhe cilësisë së pazëvendësueshme, kompania Meka përveç çmimeve vendore ka fituar çmime të shumta ndërkombëtare, duke bërë kështu të padyshim cilësinë e prodhimtarisë së saj. Në vitin 1992, kompania Meka fillon aktivitetet e saja prodhuese duke nxjerrë në treg sugjok, kurse më vonë fillon prodhimin e produkteve të tjera, si që janë salam, prosciut, salsiçe, pashtet, risk të gjedhit, si dhe gjella të gatshme të konservuara. Meka është fitues i shumë çmimeve vendore e ndërkombëtare. Në vitin 2015, në Gjenevë të Zvicrës, Meka u shpërblye nga organizata BID me medaljen e artë për cilësi të lartë të produkteve dhe të menaxhimit. Këtë shpërblim Meka e fitoi në konkurrencë me kompani të mëdha botërore për përpunimin dhe prodhimin e mishit. Për të na shpjeguar detajisht procesin e përpunimit të mishit, na flet Piro Piraj, menaxher në kompaninë Meka. Pra në kompaninë tonë prodhon më shumë se 50 lloje të produkteve, produkte të ndryshme, duke filluar nga mishi i terrur, sugjuku, salamat të ndryshme, salsiçe, pashteta, risk, gjella të gatshme. Pra një pjesë e madhe këtyre janë produkte që ne prodhojm në brendimin tonë, pra si produkte Meka. Mirë po, një pjesë tjetër janë edhe produkte që i prodhojm për kompani të kontraktuara që operojnë në Kosovë, pra janë produkte private label. Këtu pra jemi në pjesën fillestare, pra të procesit të prodhimit. Këtu pra të kjo mashina këtu bëhet luarja e mishit. Pra mishi nxjerret nga depot e mishit ku bëhet deponimi i mishit, sillet këtu dhe nga këtu pra bëhet luarja e mishit, që është procesi fillestar në procesin e prodhimit. Gjithë lënda e parë, nga mishi dhe gjithë komponentat tjera, në kompaninë tonë do të jenë pa tjetër halal, pasi që edhe jemi të certifikuar me këtë standard, mirë po edhe vetë jemi respektus të fezë dhe dëshërëm që gjithmonë gjithë shka tjetë në këtë vijë. Pra edhe lënda e parë, si që mund të shifni, do të jetë gjithësi halal. Pas këti procesit, një pjesë e mishit shkon tek kjo mashina këtu, ku bëhet përzirja ti dhe i bashkangjiten disa melmesa, ndërsa pjesa tjetër përzihet në këtë mashinë këtu. Ndërkohë, gjatë procesit të përzimjes së pjesës tjetër në këtë mashinë, i bashkangjitet edhe pjesa që është duke u përzihet në këtë mashinë këtu, dhe kështu kompletohet pra brumi i salamit, por dhe i sugjukut. Pasi që të bëhet përzirja këtu, brumi kalon në për këto kolicat, të cilat pra janë të gatshme për mbushje të më të tjeshme. Këtu pra është mashina me cilën bëhet mbushja e salamit. Këtu pra kjo procesi është bëhet vendosja e zorve, të cilat janë të brenduara për atlet të salamit që do të mbushet. Pas procesit të mbushjes, atëherë vendosen në përkolica të veçanta,
dhe më pastaj vazhdon me procesin e trajtimit. Kjo pra është mashina e cila shërben për mbushjen e sugjukut, pra vendoset brumin në mashin, pastaj nga puntori që është këtu në mbushje, vendosen zorët dhe fillon procesi i mbushjes. Pasi që të mbushet, vendosen në të dy skejet lidhët që të mos rrëshqas brumin nga zora, vendosen në për këto shtagat dhe vendosen në kolicë. Ku më pastaj pas këti procesi, pasi që kolicat tjetë mbushur krejtësisht, atër vazhdon me procesin e trajtimit. Pra njëtë sigur se tek mashina të cilë në shpjeguam më herët, edhe kjo shërben për mbushin e sugjukut, mi po këtu mbushin një lloj tjetër e sugjukut, pra sugjuk që ne e vakumojmë dhe e shesim si sugjuk të vakumuar. Pra procedurat e në të njëjta, vendoset brumi aty lartë, vendosen zorët dhe pastaj procesi tjetër është i automatizuar deri në momentin që sugjuku duhet vendoset në përshtaga dhe të mbushen kolicat. Kur përfundon mbushja kolicave, atër vazhdon me trajtim termik në furat në cilat do të shohim pas pak. Pra pas procesit të mbushjes, në këtë pjesën këtu sillen salamat, kolicat me salama dhe me sugjuk, dhe vendosën në këto fura pra përshini procesin si vjen. Pas vendosës në përfura, fillon procesi i trajtimit. Procesi i trajtimit nuk ka kohë të caktuar, pasi që varet nga temperatura e produktit, se në qëfar temperaturë ka hyrë brenda, dhe derisa produktin nuk e arrin temperaturën e caktuar në qender, procesi nuk kryhet. Këto e në proceset teknologjike, pra cilat duhet të respektohen me përpikri, për ndryshe, nëse nuk respektohen atër, ekziston mundësia që të ketë probleme me produktet. Këtu pra jemi në pjesën ku bëhet paketimi i produkteve, pas trajtimit termik, këtu vendosën produktet, kjo është pjesë e ku temperatura duhet jetë gjithësi 4 gradë, sepse duhet jetë temperatura në nivel në kuadrat optimales për ruajtjen e produkteve. Këtu pra janë disa lloje të produkteve, si sugjuku, kjo lloj salamit këtu, që e prodhojmë enkas për eksport në Shqipëri, dhe disa lloje të tjera të salamave. Pra këtu kjo është një pjesë e depos të produkteve të gatshme, dhe në pjesën tjetër është domthonë një pjesë tjetër, ku pas vendosjes në përpako, vendosen aty, në mënyrë që të nesën në mëngjes të jenë të gatshme për shitje. Drejtori i kompanisë tregon për rrugtimin e zhvillimit deri më tani. Unë jam Burim Piraj, pronar edhe drejtori i kompanisë Meka Halal Food, që përndjet me brendin, dhe më thonë Meka Halal Food në Kosovë. Ne jemi të vendosur në komunën e Sharit, komuna ma rurale e Kosovës. Kemi një zhvillim në përpunim të mishit, gjithashtu kemi edhe disa lëmijë të tjera, në të cilat kompania Meka pas ndarjes në tri pjesë në vitin 2014, ka vazhduar, dhe më thonë, kemi hotelierin edhe supat, për përnimin e supave që i bëjnë vlezrit e mi, dhe më thonë. Pa jo ka qenë një kompani e tërë dhe si e tërë, kur është ndarë ka pas mbi 130 punëtorë. Sot në këto tri degë të kompanisë Meka punojnë mbi 160 punëtorë, që është një numëri konsideruar i të punësuarve, kurse unë jam, dhe më thonë, pronar i përpunimit të mishit, therjes dhe përpunimit të mishit këtu në plavë të komunës e Sharit. Edhe pse një vend shumë rural dhe kemi shumë probleme me logistikë, kemi probleme me energji elektrike, me infrastrukturë, me të gjitha kahjet e infrastrukturës, kemi arritur të angrejmë një përpunim të mishit super modern, i cili në asnjë aspekt nuk është prapa përpunimit të mishit që është në Evropë ose në botë, dhe jemi me një fjalë shumë të lumtur që këtë krejt e kemi arritur me vetë kontribut dhe me vetë financim. Nuk kemi marrë kredi nga bankat, po që në pak është një gjë jo e favorshme që ne nuk kemi pas edhe në mbështetje edhe nga grantët qeveritare, cilat janë darë si nga Ministria Bujqësisë,
po edhe nga Komisioni Evropian, nuk kemi mund të marrim asnjëherë grant, duke vlerësuar projektet tona se janë të pamundshme ose të pa baza. Mirë po ne ato projekte I kemi realizuar në praktik me vetë kontribut. Po ashtu, ai flet për sfidat, prodhimin dhe eksportin. Përpunimi I mishit është shumë karakteristik, pasi është një artikull I ndihshëm, në përgjithësi ushqimi është shumë I ndihshëm, po përpunimi I mishit është më I veçantë ndër të gjithë të tjerët. Ne si përpunues të mishit jemi shumë të kufizuar nga eksporti, pasi që disa vende për shkaqe politike nuk e njohin Kosovën dhe nuk pranojnë importe nga Kosova. Disa vende për shkaqe ekonomike, edhe pas në shkrimit të MSA-s mes Kosovës dhe Evropës, MSA-ja ka qenë shumë e gjymt, sepse MSA-ja nënkupton një traktat I bashkëpunimit ekonomik të dy vendeve nuk mund të përjashtoj edhe qarkullimin e lirë të njerëzve, edhe qarkullimin e lirë të gjitha mallrave. Komisioni Evropian ka nënshkruar marrëveshje tregtare me Kosovën, mirë po shumë gjëra, domethënë janë anashkaluar. Edhe për produktet me priardhje shtazore, siç është mishi, qumshti, vezët, janë priashtuar dhe nuk na mundsohet ende eksporti në Evropë të këtyre produkteve. Ne konsiderojmë Evropën si një treg shumë strategjik të produkteve tona, pasi që kemi shumë bashkëdhëtar, cilët jetojnë në Gjermani, në Zvicër dhe në shtetet e ndryshme, dhe kemi kërkesa shumë të mëdha nga ta për eksport. Mirë po për shkak se Kosovës I bëhen padrejtisht barierat të ndryshme jo tarifore nga Komisioni Evropian, po edhe nga shtetet tjera, ne nuk po mund të eksportojmë. Mund të eksportojmë në Zvicër, mirë po prapë tranziti në për Evropë është ndaluar I produkteve me priardhje shtazore në origjinë nga Kosova. Shpresojmë se kjo çështje do të zgjidhet së shpejti dhe ne do të jemi në gjendje edhe të mësojmë tregun evropian për ta zgjeruar edhe më tepër për prodhimin tonë. Thash mishi është karakteristik se Kosova gjatë luftës ka pas një dëmtim shumë të madh të kafshëve dhe të shtazve dhe fondi I baktive është reduktuar shumë dhe ai fond më nuk ka arritur kur të përmisohet. Gjithë ka shkuar duke u varfruar. Dhe ne jemi të detyruar që për prodhimin e produkteve tona një sasi shumë të madhe të lëndës së parë ta importojmë. Në Londën e parë për momentin e importojmë prej Gjermanisë, pjesërisht prej Italisë dhe Polonisë. Mirë po, nuk jemi të kënaqur derisa të mos arrijmë që lënda e parë të jetë kosovare. Edhe pse nuk është profesion joni, për shkak se po shohim se gjithë të rritë e Kosovës po e mësynë perëndimin, dhe nuk po gjenë punësim në Kosovë, kemi menduar se është mirë që të investojmë edhe në prodhimin primar. Pra të jemi vetë prodhues të lëndës e parë të cilën ne shfrytëzojmë. Dhe në afatin tonë 5-15 vjeqar, kemi planifikuar që të investojmë në majmëri të shpezve dhe të viqave. Do të krijojmë kushtet atila që do të bëjmë bashkëpunim kooperativ me shumë kooperantë vendorë që nga sharri deri në mikrovizë në tërë teritorin e Kosovës, ku ata do të mund të kultivojnë zogjtë cilët ne do t'ja u ofrojmë, ushqimin do t'ja ofrojmë, gjitha kushtet do t'ja u ofrojmë dhe do t'ja u bëjmë një farë kompenzimi për ato që ata do të përkujdesen për zogjtë cilët ne do t'i therim. Edhe gradualisht do të bëjmë prodhimin e lëndës së parë cilën ne e shfrytëzojmë e për momentin sasira maramense e importojmë nga vendet e huaja. Në qoftë se do të arrim ta përmbyllim për 15 vjet këtë ciklin, atëherë mendojmë se do të bëhet një punësim afërsisht 10 ose edhe 20.000 vende lira të punës do të hapen, se ky është një kompleks agroindustrial I cili e ndërlidh blegtorinë me bujqësinë, përpunimin e mishit me blegtorinë. Dhe më thoni ndërlidh dhe në qoftë se ne prodhojmë zogj, ne trashim, bëjmë majmërinë e viçave, detyrimisht ne do të kemi nevoj edhe për drithra, do të kemi nevoj për soj, për lule djeli, për gjërat e ndryshme, të cilat mund të bëhen në Kosovë dhe mund të merren me një çmim shumë më të voliqëm. Prandaj atëherë ky, domethënë, kjo ndërmarrje do të ketë zgjerim shumë të madh në tërë territorin e Kosovës dhe kur vjen ai moment që ne do të arrijmë ta kemi mishin kosovar, normal që edhe bujqësia do të ngrihet në nivel shumë të lartë të zhvillimit dhe do të jetë një bazament
I cili do t'i ndihmoj ekonomisë tonë kosovare për të shkuar më tutje. Ne këto qëllimet tona investive I kemi paraqitur edhe pranë institucioneve tona. Me përkrajet të institucioneve, sigurisht se kjo periudhë do të mund të përshpejtoj. Mirë po, derisa ne nuk marim kredi edhe bëjmë të gjitha këto me investime tona private, atëherë mendojmë se për ne do të ketë nevoj për një afat kohor 5-15 vjetë. Po me pas intervenime nga institucionet, atëherë kjo afat I kohor shumë mund të shkurtohet dhe për një kohë shumë të shkurt mund të arrim që të zgjerojmë mëmërin e viçave dhe trashjen e zogjve në gjithë teritorin e Republikës Kosovës dhe normal do të filloj punësimi. Kjo situatë në cilën është Kosova për momentin, sidomos situata politike, shumë industri I ka kufizuar dhe shumë ka shkaktuar dëmë të mëdha, po fatkeqësia më e madhe është që ne po kemi edhe shumë mungesat energjisë elektrike dhe po e humbim pamjen në arenën ndërkombëtare. Edhe investitorët të huaj nuk po investojnë në Kosovë, po I ikin Kosovës për shkak të kushteve jo të favorshme të investimeve. Ne kusht jo favorshme konsiderojmë edhe për shembull pagesën e taksës në lond të parë, ne në ambalazh paguim taksë. Edhe kjo është domethënë një disfavor shumë I madh krahasim me vendet e rajonit ose pagesa të VSH-s. Në gjitha vendet e rajonit pagesa të VSH-s bëhet pasi të qitet produkti, kurse në Kosovë bëhet avans. Dhe kjo na ndikon neve shumë në zhvillimin e biznesit. E normal që me pengimin e zhvillimit të biznesit atëherë pengohet edhe zhvillimi I vendeve të lira të punës. Edhe në këtë drejtim institucionet tona duhet të jenë shumë të vëmendshme. Zotri Piraj gjithashtu tregon synimet e kompanisë për të ardhmen. Synimi I kompanisë tonë si mision ka qenë, domethënë, që të zhvillojmë punësimin dhe vizioni I kompanisë tonë ka qenë që ne të jemi një kompani e cila prodhon produkte cilësore që pa më dyshje konsumatorët të vlerësojnë se Meka I ka produktet më të mira në treg. Dhe mendojmë se ato kemi arrit, ne kemi ngritë standardet në nivellet sa më të larta dhe më të vërtet nuk kemi probleme sa I përket përpunimit të mishit dhe produkteve finale. Kemi zhvilluar disa produkte dhe kemi ndërmend të zhvillojmë dhe produkte të reja. Këtë vit mendojmë se do të zhvillojmë edhe disa produkte, ndër 50 produkte sa I prodhojmë tani. Dhe gjithashtu kemi investuar edhe në fast food. Nuk është qëllimi jon të përfitojmë nga fast food, mirë po, ne kret duam të tregojmë pranë opinionit publik se ne si kompani kosovare, si shqiptarë që jemi, nuk jemi më të vobekt në asnjë mënyrë me kompanit e huajat të cilat veprojnë në tërë botën. Dhe I kemi arritur nivelin e cilësisë së produkteve në nivelin e gjithë botës. Ne kemi arritur cilësinë e shërbimeve sikur gjithë bota. Edhe fast foodet I kemi ngrit në nivel të gjithë botës, të mbarë botës, dhe më thonë si kushion firmat me renome botërore. Ajo ka qenë qëllimi jonë me I tregue njerëzve se edhe ne mundemi edhe mos ta humbin shpresën dhe mos mendojnë se ne jemi vetëm një krijesë e cila duhet shkojnë perëndim punoj. Po ne duhet ta ndryshojmë mentalitetin tonë dhe ne duhet ta fitojmë besimin vetë vetën tonë se edhe ne jemi të zotët sikur që janë ata dhe ne mund t'i kryojmë të gjithë ato punë të cilat i ofrojnë ata dhe ne mund të bëjmë një jetesë shumë më të mirë që e bëjnë ata. E certifikuar nga auditor ndërkombëtar me ISO, rregullore e cila shërben për sigurinë ushqimore, e që kompania Meka është e certifikuar tash e sa vite me këtë rregullore, në mënyrë që produktet të jenë sa më të sigurta për të gjithë konsumatorët. Të gjitha mirënjohjet e kompanisë Meka tregojnë punën e palodhshme dhe përkushtimin e menaxhmentit dhe punëtorëve të saj për të prodhuar produkte sa më cilësore me qëllim për të kënaqur konsumatorët. Meritat për këtë I takojnë punëtorëve të kompanisë, që me përpikri ekzekutojnë punën e tyre në mënyrë që produktet Meka t'i lënë të kënaqur konsumatorët. Falë suksesit të kësaj kompanie, punësojnë bi 100 banor të zonës duke kontribuar ndjeshëm në mirëqenjen e komunitetit, duke synuar gjithmonë rritje në stafit dhe zgjerimin e kompanisë. Kjo kompanie eksporton në Shqipëri dhe së fundi ka filluar eksportimin edhe në Zvicër. Ndërkaq, produkti më I shitur për vitin 2017 ishte sujuku.
Puna e palodhshme, përkushtimi maksimal dhe sukseset e një pasnjëshme kanë bërë që pronari Burim Piraj të motivoj punëtorët duke udhuruar atyre pagën e 13, ndërsa vitin e kaluar u dha edhe pagën e 14. Për përvojën dhe trajtimin e punëtorëve, flet Kushtrim Bojagjiu, punëtor në kompaninë Meka. Unë quhem Kushtrim Bojagjiu, jam 4 vite në kompaninë e mishit Meka, mirëna me paketimin e salames. Gjatë pandemisë kemi punuar rregullisht, kemi majtur masat mbrojtëse, na ka paguar rregullisht. Adem Tahiri është i angazhuar në sektorin për prodhimin e sugjukut. Unë jam Adem Tahiri, punoj që 6 vite në kompaninë Meka. Këtu bëjmë bushën e sugjukit vakumit. Ne me punën të nashëm shumë, se ka thonë një mundësi pronari Burim Piraj, ne paguën në regull, rogën e 3 metë kemi. Me përzirjen e brumrave të mishit me melmesat, meret Ymridin Bojagjiu. Unë jam Ymridin Bojagjiu, punoj në firmën Meka, punoj prej vitit 2006, punoj në këtë mashinë, quhet kuter, ku bëhet përzimja e brumit, po jo gjithë, po gjysa. Dhe ja qesim melmesat. Kjo mashinë që ka bën temperaturë, bën vakum dhe tregon nalët automatik. Qysh ta programosh? Shtetet e Bashkuara janë prodhuesi më i madh i mishit të gjedhit në botë, pasuar nga Brazili dhe Bashkimi Evropian. SBA-t me 19.8%, Brazili me 16.85% dhe Bashkimi Evropian me 12.88% prodhojnë pothuajse gjysmën e mishit të viqit në botë. Ndër prodhuesit tjerë të mëdhenj janë Kina e cila prodhon 10%, India 6.80%, si dhe vende tjera që kontribuojnë me 34.39%. Në Kosovë, konsumi i prodhimeve vendore ka një trend rritje, por ende nuk është në nivelin e dëshiruar. Zhvillimi ekonomik i një vendi lidhet ngushtë me zhvillimin e prodhimtarisë. Në rast të rritjes së konsumit të produkteve vendore, rrjedhimisht do të rritet edhe ky sektor. Sot, në kohën e një krize të madhe globale, vendi toni duhet më shumë se kur ta zhvillojë ekonominë, tu siguroj qytetarëve vende pune dhe mirëqenje sociale, duke i përkrahur prodhuesit e vendit. E pikërisht, produktet e fabrikës Meka gëzojnë reputacion ndërkombëtar për cilësi të lartë dhe shije të parezistueshme. Për fund, drejtori ka një mesazh për të rinjët. Në gjeneratat e reja, unë kam një mesazh që ata ta kenë vetbesimin edhe të investojnë jo me para, po të investojnë me punë, me djersë, me dije, me njohuri dhe të ecin përpara.